Unë të kum vonë njëri, unë të kum njoftu me njerëzit më të fort. Edhe në krah t'emrit, tash ju shkru me ta, dhe fol me ta. Çfarë pisi e çfarë burje. E din si e ki amanet sot që më gjallë, pej nënës tonë, po shpira met, më më këshyre dhe më mru si sytë futbollit. Që ti që bën? Shtin për njëri që shtin për një vllot tonin, për një njëri që të ka dhënë fond, të ka respektuar, që qa bën ti? Po një lovësh Zotit. Bitte, wenn geht sechs Brötchen, normale. Leider alles ausverkauft. Das heißt, habe ich keine Brötchen heute da. Was soll ich machen? Andere Auswahl. Oj, moca e Zvicrës, nga mirë, po du më t'i thonë dhe fjallë për shkak nonës tonë i poshtë, për dramet. S'di atë kujtohet që jam anet të më kije, dhe këti sot jem gjallë më mrujt, edhe më, dhe më thonë më mrujt si sytë e bollet. Po e me donë me full keq për mue, se qërën jem baba. Edhe pa t'i hova fol ti, thirri njerëzit, po po muhabeti me njerëz sot dush. Për shkak nanushit tem, i poshtë për dramet, që një më ka desh si djallë vetë, nuk të lëndojnë e ty, s'kam dorë për ty, del, keshëm, shumë, hajde rrehem, hajde vrom, bë qa dush. Nuk merrem me ty, besë që po them. Po që tash për shë, që ti s'pas ke respekt as për nonës tonë që të ka deko i shkret. Që të ka lon amanet sot të gjallë Rasimi me këshy Rasimin. Edhe ti dele e kesh Rasimin. Një njeri që të ka dhonë respekt, një njeri që t'i dha tëna. Në krah temin një gjesh ta njerëz e krejt. Edhe sot, unë bohesh kundër, më del kundër, unë poshtërson më nush, më poshtërsue. Ane, faleminderit shumë. Unë do t'ja los Zotit, nuk do të merrem me ty. Kjo është videoja fundi për ta qes. Janë të njerëz që nuk kanë qenë më po mirë. Që ta njerëz që më kanë pronu që ditë shketë, që më kanë shfrytzu për sa bojë dhe në këshëm. Ju kom dhonë respekt edhe mas fronti ma kthejnë me të kishtë. Këta janë mocat e zeza, këta janë që mënojnë më shkatërru mu për zgjallë. Mënojnë më prish me çdo njonin. Po ata që në gjuhë Rasimi e din kush është Rasimi. Se kam fort problem, ja. Ose më donë që shtu që jam, ose s'më donë heq. Pandrej ato që jenë më në gjithë dorën, kur t'jenë pas keshte, edhe më ndihmon, më suporton, më jep dashni, o më jep një fjalë të mirë. Ku pa marrë parasysh çfarë Rasimi bën. Pse o de? Edhe kur të bëj diçka shketi, i bëj pa sherr. Po jo, edhe i bëjnë raki. Raki shketi, pen, kon, kesh, në marrë s'është Rasimi, moj Rasimi që kon. Pse ja keni qinë unë Rasimit, ja keni prish kryt, e keni mytë Rasimin gjallë, e keni mytë për zgjallë. Po jo, pa pikë raki hiq, pa kogjeq shtini, bëni të spire, bëni marrina, me gjithë smetni me mytë Rasimi e shket. Kejt jeni mledh bashkë me mytë Rasimi, o s'muni me mytë Rasimi. Rasimi është i Zotit. Kush i fol, fome jam nuk e fome, sikur fome juvja, fome të fome pa besë. Po, Allahit ju kom shtet vetë. Veç Zotin e kam, se kam kërkonin. Kejt jeni qësi. Sot keni nevojë për mu jam i mirë, sa të minutë që s'keni, qanë një zezë Zotit të më bëni. Po së goli. Nuk e kam sefte që ma bëni këto. Ju përshëndeti me këtë video. Sa s'buk s'po më hongë sherrë. Pasha që ta buk. Roma dhe kjo video shkon për keq shqiptarët që jeni në Milan. Ju falenderoj këtë tonëve nga zemra për thirrje, për mikpritje, për gjithçka faleminderit, po unë nuk do të vi në Milan. E kam biletën nxjerrë, e kam edhe hotelin pagu, po do i kam lënë tonë dhe nuk mund na marr për shkak nuk jemi në gjendje të mirë. Por ata ju kërkoj folje të tonëve. I madh dhe i vogël ju dua shumë, i rujt Zoti. Po nuk kam forcë me ardhë. Kjo është e vërteta. Shnash. Inshallah bën Zoti mirë, po ne e kom ndërprej, dhe më thonë, nuk do të vije. Shumë shumë faleminderit për të tonëve, falenderoj i madh dhe i vogël, ky shqiptarëve atje, njerëz shumë shumë me vlera, shumë të mëdha që janë. Njerëz që kanë ardhur lift shumë një tam. Respekt për të tonë juve. Po ne kom ndërprej sot e kom vendosur edhe po me kom vendosur që nuk do të vi për shkak nuk jemi në gjendje të mirë. Kom shumë probleme me alkohol, kom probleme edhe me vetë vetën, edhe për ata nuk jem gjendje të mirë s'mund e marrë. Ju dua shumë, ju rujtë Zotit e tonëve. Ju përqafoj me këtë video, ju përshëndeti 7 ora do të hi live, kalofshi mirë.